Jeta ime dhe e dy fëmijëve të mi të mitur është në rrezik dhe kërkoj ndihmën e shtetit që të më mbroj. Kë ka qenë apeli që ka dhënë Roza Hila nga fshati Raboshti, Lezhës, nën e dy fëmijëve të mitur, e cila prej një viti është ndarë nga bashkëshorti. Ajo rrëfen se ky i fundit e ka dhunuar vazhdimisht dhe rasti më i fundit ka qenë djegja e banesës dytit më parë, ngjarje për të cilën akuzon ish bashkëshortin. Thjesht di që më ka njoftu policia për djegjen e banesës, sepse unë s'kam qenë në shtëpi. Ku keni qenë në momentin? Kam qenë te motra në momentin e djegjes banesës, edhe njoftimin e mora nëpërmjet policisë. Nuk ka qenë asnjëri në banesë? Asnjëri s'ka qenë në banesë. Nga kush është djegur banesa? Dyshohet që janë familjarët e ish burrit tim. Kam pas deri më 20 nëntor ka përfunduar, tani kam marrë një tjetër, që sot pritet të jem gjykat për vërtetim të urdhit mbrojtjes. Banesën e të cilin jetonit ishte edhe bashkëshortit apo vetëm e juaja? Është i përbashkët. Në urdhin e mbrojtjes dhe kanë nxjerr gjykata. Ka dalë me vendim gjykate, por shpinën ka pasur të përdorim unë. Mbas mbarimit të urdhit mbrojtjes i dha të drejtën e tha atij që të kthehet në banesë. Po ai nuk është kthy, ball për ball nuk ka dalë në banesë, thjesht ka bërë çdo gjë mbas krave. Me jetë më kanë kërcënuar. Dhe çfarë kërkoni? Kërkoj që shteti të më siguroj jetën time me dy fëmijët e para, pastaj banesa shkruaj me hiu, nuk kam ku të fus kokën me dy fëmijë të vegjël. Nëna e dy fëmijëve tashmë ka mbetur në qiell të hapur, pa një banesë ku të strehohet dhe me frikën për vetë dhe fëmijët, pasi ashtu siç ajo tregon, kërcënimet nga ish bashkëshorti janë të vazhdueshme.